Mirë mbrëma dhe mirë që gjemë shikues të ndëruar sërish me emisionin Pro Vita, të cilin sonte doja kushtojmë më të vegjëlve tanë, thënë më saktë. Do flasim për fëmijët në pandemi, por me tekst të veçantë, fëmijët më të vegjël, dhe ata fëmijët të cilët shpeshherë ka nevoj për të kryer obligimet e tyre ditore, por pse jo edhe ato mësimore, por me prezencë të personit të tretë profesional, më saktë psikologës ose logopedes. Në këtë drejtim se si këta fëmijë u gjindën gjatë pandemisë dhe po gjindën në fakt, mbase ende jemi në gjendje pandemie, ne do të flasim bashkë me të dy të ftuarat tona sonte në Pro Vita, Edlira Destanin, psikologe klinike, edhe Tuba Baki, logopede. Fillimisht të nderimet e mia, mirë se erdhët në Pro Vita dhe gjithsesi falenderoj që çdo herë kur kemi nevojë ne për ju si psikologe, si logoped, ju asnjëherë nuk nguroni dhe vini këtu mundsoni realizimin e këtij emisioni. Faleminderit shumë për ftesën. Normalisht derisa është emision i cili do të ngrihet vedien e qytetarëve për gjithçka që ka të bëjë me rritjen e mirëqenies të fëmijëve në përgjithësi, pse jo gjithmonë të gatshëm. Faleminderit për vlerësimin. Edlira, e di se më të kohë jeni duke punuar me fëmijë të cilët me vërtet ka nevojë për ndihmën e juaj si psikologe, po edhe si logopede e profesionet të tjera, por në fillim të emisionit si ju do e kishit të përshkruar gjendjen e fëmijëve në pandemi, shëndetin mendor, si ata po e përjetojnë, se nuk është më veç diçka që ka kaluar, po tash një vjet e gjysme ende po përballemi me pandeminë dhe këtu nuk mund shumë të socializohen apo jo fëmijët, e pastaj për shembull edhe pse jo edhe për aktivitetet që po i ndërmerrni qofsh si shoqat, madje pse jo ndoshta edhe pa leje normal të drejtoreshës së por edhe kolegëve të gjimnazit të thënë më sakt shkollës së mesme të mjekësisë, ku jeni edhe ligjëruese, ndoshta aty ka fundi mund t'i prekim pak edhe nxënësit e shkollës së mesme si psikologë. Normalisht që pandemia ka lënë shenjat e veta dhe po vazhdon të lërë shenjat e veta, do shta shumë çka do duhet që ti elaborojmë në fund të gjithë kësaj situate, por gjithsesi numri i fëmijëve të cilët kanë shfaqur problematika të caktuara për shkak të tangimit të aktiviteteve të tyre, të cilat ishin mësuar që t'i bënin në kushte normale, normalisht një numër i madh i problematikave shëndetësore, mes tyre dhe problematika që janë të sferës emocionale e psiqike, kanë filluar të dalin në pah. Në vendin ton ende nuk ka, le të them kështu, nga ato që quhen edhe si statistika apo përmbledhje të gjithçka që po ndodh, sepse jemi vetëm në vazhd. A kolegë të ndryshëm kanë bërë le të them anketa apo gjithçka tjetër në kuadër të asaj që çfarë po ndodh me fëmijët, çfarë po ndodh me trim, po çfarë po ndodh edhe për të rriturit në gjithë këtë situatë. Situata nuk është aspekt një nga ato situata që ne themi është për t'u lakmuar, që është mirë që aktivitetet janë më të kufizuara, më të renditura. Aspak jo, sepse vetë periudha fëminore kërkon që fëmijët të zbulojnë më tepër, të jenë më të hapur, të kenë më shumë shoqëri, të kenë ngjarje të cilat kanë atë larmin, larshmërin, për të rritur bagazhin e eksperiencave të tyre, kështu që ata në të ardhmen mund të jenë shumë më mendje të hapur ose më kreativ në jetën e tyre. E gjithë kjo ka penguar, mirë po është larg sa që filloi me karantinë apo gjithçka tjetër. Tani kemi pak tashmë është më ndryshe. Domethënë edhe në klasë të juaj, domethënë i zhvillojnë mësimin ushtrimet e tyre të nevojshme kështu me radhë, por ne do vazhdojmë gjithsesi me juve nga këndvështrimi psikologës. Shofim Tuba, si do e kishte komentuar gjendjen me pandeminë dhe fëmijët, ose fëmijët në pandemi tashmë një vjet e gjysëm? Atëherë, pandemia globale, ashtu si kur qështë tjertë edhe ne ishim të prekur faktikisht në profesionin tonë nga kjo situatë, gjithsesi, e them fatkeqësisht se dita ditës po mësohemi me jetu me këtë pandemi, mirë po normal edhe neve në shoqat na ka bërë mjaft pengesa, pasi që jemi ne ata cilët, da them kështu deri para pandemis, kemi bërë ato thirjet ose kemi rekomandu, sugjeru prindri që terapit individuali mos të ndërpriten për një periudhë të gjatë kohore, mirë po erdh një moment, erdh periudha e karantinës ishte që afërsisht 2 muaj neve ishim larg fëmijëve, ata larg terapisë,
Pa dyshim që edhe në aspekt logopedik në përgjithësi të shumica e fëmijëve kanë ndikuar mjaft shumë, pasi që terapitë tona janë terapitë cilat duhet të jenë si ngjitje të vazhdueshme, jo me ndërprerje shumë afaqate. Dhe online nuk munden disi të realizojnë, nuk është ajo që duhet të jetë në fakt apo jo. Nuk është ajo që duhet, është detyrimisht puna jonë është të jemi me prezencë fizike dhe me fëmijën aty përpara, ball për ball me fëmijën, kështu që na ka lënë një boshllëk pak si të madh në këtë aspekt, pasi që normalisht edhe ne jemi edhe kemi qenë aty gjithmonë për t'ju ofruar ndihmë aty në fëmijëve. Lira, do vazhdoj aty ku ngele? Pa tjetër. Me qënë se tu bajtëse ku pjesën e fëmijëve edhe se qëfar ka patur pengesat e puna jonë, unë doja të prekja edhe faktin që edhe për prindrit ka qënë shumë e vështirë, sepse janë midis dilemës që dalja e fëmijëve të tyre në mënyrën se si do duhet të transportohen derisa të shkojnë në shkolla apo në aktivitetet caktuare dhe ajo është një sfidë më vete, po ashtu edhe aktivitetet të tjera të cilat ju rekomandohen përveç punës individuale edhe ato janë sfida më vete, por që nuk duhet të ndërpriten, sepse ndalohet pastaj një ciklus të cilin ata e kanë mësuar dhe detyrimisht i kanë ndihmuar deri tani dhe prindrit ndjen ankth, ndjen të pasigurt për situatën sa shëndetësore në përgjithësi për shkak të Covidit, sa për situatën shëndetësore të fëmijëve për shkak të pengesës së tyre. Është një situatë që po mundohemi ta menaxhojmë, kemi filluar të jemi paksa më koherent në ato ndryshimet që po ndodhin. Fatmirësisht është një periudhë pak më e gjatë kohore kur nuk po bëhen më ato ndryshimet që tani po izolohemi, pastaj do lirohemi. Tashmë ka një periudhë goxhat e gjatë kohe që jemi pak më të lirë në aktivitetet tona, pasi janë lejuar të fillojnë shkollat, kopshtet dhe një çlirim për prindrit, edhe pse dy javët e para të shtatorit vërtet ishin me shumë ankth. Nëse nuk gaboj, keni mjaft numër të madh të nxënësve të cilët domethënë ose të cilët trajtohen në shoqatën e juajt, mos themi trajtohen tani mësohen disi ndihmoni apo jo, mësohen, po ju i dini ato problemet më të shpeshta të tyre, por besoj se po ja dilni apo jo. Por një shkëputje të vogël, nga se ne u munduam duke ju falendruar ju apo jo, ca sekuenca filmike, edhe një pashqyrë të shofin edhe vetë shikuesit se si duket një orë mësimi me këta fëmijë kashtë ëmbël. Të shofim tani regjia nëse do mundet në lëshon në etër, të ndjekim pak, thjesht shumë shkurt atmosferën në cilën punojnë fëmijë, bashkë me juve normal. Kështë bëmë beza? Kuja. Kuja. Qëpar është kjo? Torta. Qëpa në gjyre ka torta? Kjo e gjyre e pink. Ros. Ros. Qëpar? Një soj. Bëjmë një soj. Dhe e mëllonë tanë. Shiko, e gjelë bërtë. Kajte, një soj. Po, shiko, prap e gjelë bërt. Kërkojnë gjesë, ca sekuenca cilat nuk ishin bëjnë do këtë me punën ne që e në qizuam ditën e ejte, me atë sa patë mundësi, po besoj se në ndërkohë regjia do i gjenë, kishim ne sekuenca ku fëmijët apo jo vionin mësimin, pastaj edhe ca
loja të cilat ata i bëni. Ndoshta pse titulli ishte te dhoma sensorike, normalisht që prezantime drejt për drejt i kanë edhe këto, por dy terapistet e para që ishin, një kishin prezant tubën edhe kolegja jonë. Ndoshta mund të jetë edhe gabimi im, të them kështu se kemi apo jo, ishte dhoma sensorike e në shkollën 25 maj, nëse nuk gabojam po të ju. E prandaj po. Ska dert, edhe ashtu do të thonë ajo ka të bëjë me temën, por jo konkretisht me fëmijët tan. Elira, ne mundohemi që të kemi terapi individuale me fëmijët, pasi bëhet vlerësimi në qendrat për vlerësim që janë qendra shtetërore dhe pasi vendoset rekomandimi që duhet punohet ose me defektolog ose me logoped ose me psikolog, drejtohen institucionet të ndryshme që mund të jenë shtetërore, private, shoqata, siç është shoqata jonë dhe kërkojnë ndihmë adekuate. Normalisht që ne bëjmë një plan program mirë të detajuar, ku shikohen të gjitha elementet për zhvillimin e fëmijës dhe pastaj në bashkëbisedim me terapistet mundohemi domethënë që orën ta ndajmë në sekuencat që ju përshtatet fëmijëve. Normalisht jo të gjithë kanë një nivel të njëjtë zhvillimi pavarësisht moshës apo gjinisë, le të them kështu, janë të ndryshëm të gjithë, për atë është edhe bukuria e punës sonë, që ne të gjithë i duam fort dhe të gjithë i duam në mënyrën tonë dhe kemi një lidhje ku terapisti dhe fëmia është i lidhur sepse shohim, edhe ata na japin shumë emocione, na japin shumë kënaqësi në rezultatet që japin, po edhe ata duke mësuar e njohin më shumë botën, arrin të afrojnë më shumë me bashkëmoshatarët e tyre, arrin të afrojnë më shumë me prindrit e tyre, me gjithçka që ju rrethon. Sot, në qoftë se më lejohet, unë pata një emocion shumë të veçantë bashkë me kolegen time me Blue Detachet, të cilat të dyja drejtojmë shoqatën dhe kemi një staf të mrekullueshëm mes tyre dhe tubën që kemi prezente. Sot morëm vesh një lajm që ne para 5 viteve kemi punuar me një fëmijë, në fakt ai ishte fëmijë 16 vjeçar, i cili filloi të lidhte shkronjat në rrokje, eci shumë mirë, eci aq mirë sa filloi të bënte ese në fund të vitit të parë të trajtimit, është student, po zhvillohet tej masë mirë dhe sot mori patentën e shoferit. Do të thonë, ndryshimet të tilla shumë të mëdhaja, nga ajo që prindrit vinë pa shpresë për një ndryshim, deri në një ndryshim të tillë të madh, sa ishim aq të emocionuar sa nuk dinim se si ta shprehnim, por nuk kishim kohë me thënë të drejtën se deri vonë kemi qenë në punë. Gjithsesi është një nxitje, një shtys që ne vërtet të vazhdojmë të punojmë fort. Kënë fakt dëshmon se puna e palotshme dhe duke insistu apo jo për të bashkëpunuar me psikolog, logopede, defektologi, kështu me radhë, edhe fëmijet të cilën dështë angecin pak në të folme apo në gjëra tjera ata mund, dhe me thënë, duke ushtruar mund, ja, si shtatë edhe ju rastin konkreta petë. Tuba, në ndërkohë, deri sa nëse eventualisht regjia mund t'i gjenë ato sekvencat ku shifën fëmije, dhe me thane shoqatës e juaj duke punuar me ju, do vazhdojmë me qëfar është ajo që e ndjenë kur punon me fëmije dhe sa e keni lekt apo vështirë, nga se nga jo që e pa shumë, me të vërtetë fëmijët bashkëpunonin shumë mirë. Do nëse do shta duhet shpesh më te për koncentrim, por ose për sëritjet e njëjtë gjë, po ja që ja dilni. Nuk ka problematik që nuk ka zgjidhje. Edhe ne në këtë rast mundohemi të jemi zgjidhja këtyre problemeve, zgjidhja këtyre prindërve që do shta, si që tha dhe profesoresha, shumë herë vinë edhe pa shpresë. Mirë po, pa marë parasysh që është një periud e gjatë kohore terapisë, ndoshta ka me vite fëmijë që vinë aty, drita e shile në fund të tunelit ekziston. Ne kemi qenë dëshmitari shumë rasteve të këtyre rasteve dhe absolutisht nuk ka të necësi më të madhe se kur shef që puna jote do njëherë ndodhe dhe disa mujore, po do njëherë ndodhe dhe pun shumë vjeqare, mirë po fundja është një rezultat shumë i mirë. Si për knaqësi, si për neve, si terapjes, po knaqësi edhe për prind. Nuk duhet të anashkale këtu edhe bashkëpunimin ton me prindrit, besimin e prindve që e kanë të këneve, që shpesh herë, do me thonë, ajë bashkëpunimi jonë me prindrit, ndo një herë shumë herë më i rëndësishëm, se sa, më thonë, vetëm puna jonë, se ndoshta neve punojmë aty për një orë të caktume, mirë po pjesën tjetër të ditës e ka prindin shpje dhe absolutisht kjo puna e përsëritshme me fëmijën duhet vazhdimisht të... Po se nga jo që
normal, derisa i montuam, do me dhe në ato sekuencat filmike, ne pam edhe fëmijët e cilët vizatonin jashtë bukur në ndërkohë dhe regjia dhe njerë, nëse mundet t'i gjej ato sekuenca ose, si që themi neve, sincerte, këtë janë të njëjtat, po, t'i ndjekim, në ndërkohë, besoj që me gjithatë është emision i drejt për drejt, mund të kemi ndonjëherë, ndoshta ndonjë lëshim teknik, po ndodhe dhe kjo, edhe kjo pse nuk është lëshim teknik, po thjesht janë ca foto të cilat me të vërtet i pam dhe i punuam dhe bashkërisht apo kur i analizuam me pam se fëmijet vizatonin bukur, kuptonin çdo gjë që thonit, ju e kështu me radhë, por sa kohë ju desht juve, do me thënë, tani pas asaj shkëputje, pat apo jo ngecje në përmisimin e punës të tyre? Kishte, kishte disa raste ku vërtet kishim shkëputje. Ja, këto janë fotot të cilat i kanë punuar punojnë, sepse shumë shpesh bëjnë edhe aktivitetet të cilat mundet një grup moshe caktuar, 3-4 vjeqare, 5 vjeqare, ku eventualisht disa prej tyre, 4 dheri në 6 prej tyre, përmlidhen ditën në aktivitetet përbashkëta. Janë fëmi të cilët janë shumë të apasionuar pas faktit që po bëjnë diçka të re, po bëjnë diçka të bukur. Ajsa pla programet janë çdo ditë janë të ndryshme. Ndryshe nga puna individuale, kur mblidhen në grupe, ne kemi edhe organizimet të grupeve të cilat janë fëmi tipik, të cilat kanë nevoj për një nxitje, është njësoj si ato kurset, po nuk kemi mësus të gjuhës angleze, por kemi psikolog dhe logoped. Dhe nuk janë vjesha standarte që mësohen si që mund tje në kopërsht, po janë ato prallat që duhet të riprodhohen dhe të filloj edhe mënyra e komunikimit apo e rritjes së fjalorit. Mundohemi gjithmonë që të kemi hapsir, që të shfaqin atë që e kanë dëshirë dhe të mësojnë mënyrën se si të shfaqin. Është një punë vërtet që neve në e funksionon të i mase, edhe kur i shohim. Ndalimi tek pandemia, me sa vërejta, fëmijët nuk bajnë maska, se është pak më problema, po jo, ti mësoni si do e kishit të shqaruar këtë, kur e dimë se edhe ju nuk mundeni aq lehtë apo ju të ofrojeni fëmijëve nëse nuk jeni ose të vaksinuara ose si ja vëni këtë, jeni pa tjetër domosdoshme, duhet të jeni të vaksinuara nëse nuk gaboj se ata fëmijë nuk mbajnë maska, derisa momentalisht rregullat dhe protokollet janë që në klasë pa marë parasysh sa janë 2, 3 apo 4 persona, nëse nuk janë të vaksinuar, do më zë duhet të bajnë maskë. Si po funksionon, do me thonë, shoqata dhe ju të gjitha tje me prindrit? Prindrit vinë me maska, po e marshët e hyrja. Prindrit vinë me maska dhe i shoqërojnë fëmijët e tyre. Ne kemi fëmijë që janë mbi moshën 12 vjeqare që mbajnë maska edhe gjatë orës e mësimit. Janë shumë të kujdesshëm, biles të mama ta që mendonim se do ishim pak më hiperaktiv, nuk do bëj fjalë për mbajtjen e maskës, do duhet punonim në veçanti me ta, çuditërisht ata i mbajnë maskat dhe janë shumë korrekt. Përsa i përket fëmijëve të cilët janë 2, 3 deri 4 vjeçar, normalisht ata nuk mbajnë maska edhe në çerdhe, unë më sa di nuk mbajnë maska, do të thënë gjatë punës, aq më tepër. Por në çerdhe dezinfektojnë duart. Patjetër, ata e kemi patur edhe përpara se sa temperatura, vdijoj. Për para se sa të ndodhë dhe pandemia, ne kemi qënë, dhe më thënë që duhet desinfektonim pa tjetër duar, tavolinën, mjetet, por për ashtu ne jemi nga të shoqatat ku nuk futemi me këpuc brënda, duhet pa tjetër që t'jenë brënda, dhe më thënë jo duke siel gjithçka që është nga jashtë. Normalisht që temperatura matet dhe matet me termometer elektronik dhe direkt të afrojnë balin ose më të mdhejnë të afrojnë dorën. Për këto gjëra jemi vërtet, do me thënë, shumë falenderues për mënyrën se si edhe për desinfektimin e duarve, kur i shef fëmijët 2 apo 3 vjeqar, kur e mbajnë dorën këshu dhe fillojnë me njerë të vendosin dhe të fërkojnë. Kjo normal nuk i është mësuar nga ne, që ditërisht. U mësua shumë e mërët, ne në kanë ardhur të mësuar nga prindrit e tyre. Dhe me thënë, shumë gjëra për të cilat ne mendojmë që duhet të mësohen specifikisht vetëm nga terapistët, në të vërtet prindrit, po flasë për prindrit që në kanë besuar dhe vinë të shoqata jonë, marri notën 10 absolute për mënyrën se si janë munduar të edukojnë fëmijët e tyre dhe si të marrin masa për të qënë, le të them kështu, adekuat në këtë situatë pandemie. Fatkeqësisht, jo të gjithë fëmijët mund vinë dhe të vizitojnë, apo jo qoftë shoqatën e juaj, ne nuk ju kemi vetëm juve si shoqatë, ne kemi edhe shoqata
të tjera, por çka me ata fëmijë tani, domethënë do e shfrytëzoj rastin me gjithatë që jeni logopedës, do të thotë tani të flitni vetëm thjesht strikt për punën që e bëni në shoqatën e juaj, por mund të nipni edhe këshilla tjera, apo jo si logopede apo si psikologe klinike për fëmijë të tjerë të cilët nuk munden thjesht të ndjekin këto shoqata. Të vinë mësimin këtu, se ma mërmendje që dhe ju keni numër të kufizuar, apo jo, apo s'di si funksiononi, apo ndoshta edhe pagesa ka të bëj këtu. Kemi funksionuar ndryshe, kemi funksionuar në kuptimin që kemi zgjeruar kapacitetet tona në varësi të kërkesës që ka ardhur. Normalisht që të ne kemi patur fatin që këtë kapacitet ta zgjerojmë fal asaj që na kanë besuar shumë edhe institucione arsimore, shtetërore, qoftë private, që kanë sjellë studentët e tyre të logopedisë, të edukimit special, të psikologjisë, të punës dhe politikës sociale, si shtetërore, ashtu edhe private, si në Shkup, ashtu edhe në Tetov, dhe vetë se kuadri fillon të formësohet që atëre. Dhe normalisht, kur duhet që të zgjerohet si kapacitet, e jo na është vetëm të gjejmë lokacionin më të përshtatshëm, që të mund të krijohet terapi individuale, por pse jo edhe puna në grupe, kur është e nevojshme, në përmasat e asaj që ne kemi konceptuar si punë individuale, pra një dhomë vete për fëmijën, me mobilje të cilat i përshtaten moshës dhe problematikës së caktuar që kanë. Ka raste të cilat nuk duan që të vinë, na atje kemi problemin, jo se nuk duan të vinë të shoqata jona apo të shoqatat e tjera, por nuk e pranojnë faktin. Nuk e pranojnë faktin. Për atë arsye, ne jemi, le të them kështu, gati për të ngritur vetdijen që është mirë që në qoftë se shohin pengesa në sjelljen e fëmijës së tyre, në prapambetjen gjuhësore, në mënyrën se si konceptojnë gjërat ose as pak nuk reflektojnë që i konceptojnë, të mundet që mjeku am t'i orientojnë në institucionet e shëndetit mental, ku bëhet një vlerësim. Pastaj është e vetë prindërve se ku duan ta shpijen fëmijën. Po, se ne kemi, nuk kemi vetëm shoqata, ne kemi edhe në për klinika, po jo, edhe logopet, edhe institucione për katë, kështu që, dhe me thanë, pa anashkaluar as një, por ja që vjen mirë që është rritë numri edhe i logopedëve, edhe i psikologove klinik, ma dje edhe moshat e reja, e bëjnë dvetën, janë aktiv, janë me aktivitetet të ndryshme, organizimet të ndryshme, tani javën e ardhshme, duket është edhe, nëse nuk gaboj java, nëse nuk gaboj apo jo, për fëmijët me nevoja të veçanta e kështu me radhë, dhe e bëni edhe ju punën mjaft shumë, por si që thash, edhe Edi e theksoj se ndoshta prindrit shpesher ngurojnë, ata ndoshta nuk ngurojnë, për ndoshta edhe nuk mund të besojnë, ose thjesht ne disa herë kemi përmendur simptomet, ose shenjat e para që ndoshta diçka nuk po shkon ashtu si që duam ne dhe duhet të ta dërgojnë fëmijën tek logopedi. Ti përkujtojmë edhe njerë shikuesit se kur duhet të më thënë një prind të sjedhë fëmijën tek një logoped? Atëherë, kur duhet një prind të sjedhë fëmijën tek një logoped? Tuk e uni sprej faktet që jo qdo fëmijë është i njëjtë, pa marë parasysh a është fëmijë tipik ose është fëmijë jo tipik. Mirë po, ta kemi parasysh edhe faktin që nëse i di mirë se si ecën zhvillimi tipik i një fëmijës dhe shofim tek fëmija që ka ngecje në një fushë të caktuar, atëherë të më thonë mos t'ja lëm kohës, mos t'ja lëm atyre mendimeve që ndoshta është djalë, do flasë më vonë, ose është e trashëguar prej prindit ose prej gjyshreve e kështu me radhë, mirë po më e mira e smirës është të mire të hapi parë, pikës pari të drejtuat në për specialist të fushave, të merë një mendim nga ata, nëse ka nevoj të bëhen edhe kontrolet të tjera, të ashojnë se ku është problematika, dhe më thënë, prej ku buron kjo problematik, ose pse fëmija nuk po ecë me zhvillimin tipik, të moshës e ti, edhe më pas tani fatë mirësisht e thëmë kështu që drejtime tona më nuk janë drejtime deficitare, si kur ishin më herët logopedia. Para 5 ditëve për shemë, si kur të kërkonim logoped, do shta duesht e të kërkojmë me vite për ose po. Kurse tani... Dheri sa të kemi edhe termin të këllogovidi, po. Tani më besoj që ka mjaftu shumë qëto kënd logoped, defektolog, psikolog, nuk është ndonjë tragedie madhe nëse fëmija ka vonesë gjuhësore. Për këtë edhe jemi, për këtë edhe ka zgjidhje. Kemi pasur edhe shumë raste të tilla që, do të thonë, me diagnostifikim të hershëm, ata veç më kanë qitë një rrugë edhe sot fëmijët ecin shumë mirë. Pa marë parasysh, do të thonë, mund të ecë edhe me moshave ti
të zhvillimit. Lira, është edhe një segment tjetër ose një dilem tjetër. Është e vërtetë se tani fëmijët janë në tablet, janë në celular, dëgjojnë domethënë çdo lojë të tyre anglisht. Ndoshta edhe nuk e absolut nuk na ndjekun neve për rreth se çfarë po i themi e kështu me radhë. Ndoshta sa edhe teknologjia po ndikon në këtë fush për ngecin e tyre, ose nga ana tjetër, mund të jemi, domethënë, jo të gjithë fëmijët mund të kenë nevojë për psikolog ose defektolog, nëse thjesht janë të koncentruar në një lojë dhe nuk e dëgjojnë as mamin, as babin, apo diken që po i përqendrojnë. Si ta dallojmë këtë? Për një patologji duhet pa tjetër të jenë dy drejtimet kryesore. Të bashkohet ajo që është e organizmit vetë edhe ajo që është e mjedisit. Do njerë është vetëm e mjedisit, si në rastin për shumbull të telefonave celular, ku pavarësisht rezistencës e fëmive ose rezistencës të prindërve që nuk do haj pa telefon ose nuk qëndron urt pa telefon, sepse shumë shpesh kemi edhe justifikime të tilla, në qovë se largohet në një periud relativisht të shkurë tërkohe, fëmija mësohet me ambientin e ri, me një ambient të shëndetshëm për të rritur fjalorin, për të rritur mënyrën e komunikimit dhe gjithçka pastaj e merr formën e vërtetë që sa ky fëmijë ka kapacitet për moshën, domethënë që duhet ketë, sa e ka fjalorin, mund të jetë ajo anglisht, por mund ta përdori në kontekst të caktuar, mund të jetë anglisht, por mund të formoj fjali dhe mendime. Por në shumicën absolute të rasteve që na kanë ardhur fëmijë ku janë detektuar problematika sepse vetë prindi e ka sjellë dhe duke sjellë vetë prindi edhe ai është i shqetësuar. Është parë që në momentin kur fëmijës i drejtohesh anglisht, ai vazhdon me standardet të caktuara të fjalive të cilat vetë se i ka mësuar. Ose ti e pyet në anglisht, por ai sërish të kthen fjalë pa kuptim ose pa perceptim, vetëm fjalë ashtu, domethënë përsëritje të tuat ose përsëritje të fragmenteve të filmave ose të lojrave. Shumë shpesh gjenerata me gjenerat ndryshon dhe gjenerata e prindërve të këtyre fëmijëve ndoshta nuk janë aq të mirë në anglisht, mund të jenë në një gjuhë tjetër. Dhe fakti që fëmia e tyre po flet anglisht, për ata është diçka shumë e mirë. Ne shpesh dëgjojmë që thon prindrit, e di anglishtën më mirë se unë, ose arsimtarja nuk di ta vlerësoj, ama në anglisht është më i miri i klasës, sepse e ka vlerësuar nëna, nuk e ka vlerësuar arsimtarja sipas tyre. Mirë po, në momentet kur ne shohim që edhe pse e marrim këtë tablet për një periudhë relativisht disa ditore apo javore dhe sërisht fëmia nuk vazhdon të shtojë fjalorin apo të vazhdojë me sjellje të cilat nuk janë të përshtatshme për një fëmijë, domethënë sjellje të cilat mund ta shpihen në dëmtim, në vetdëmtim, në dëmtim të tjerëve, atëherë ka diçka që nuk shkon. Çfarë është kjo që nuk shkon? Duhet patjetër që të shkojë ashtu si shtatë tuba, të drejtohet te mjeku. Mjeku do e dërgojë në specialist dhe nëse nuk ka asnjë gjë fëmia, atëherë mund të sqarohet çdo gjë. Dhe përfundon aty. Jo, se është e vërtetë dhe qëndron fakti se për shembull kemi fëmijë të cilët flasin edhe anglisht ose të njëjtën kohë flasin, nga se kemi edhe fëmijë që ndjekun qerdhën, jo të gjithë fëmijët kanë mundësi në qerdhet ku kemi apo jo përkthelse shqiptare apo jo. I përzihen gjuhë, 2-3 gjuhë, mandje edhe shtëpi ndoshta mund të flasin ndonjë gjuhë tjetër, edhe 3-4 gjuhë fëmia për shembull kur ti dëgjon, shpesh herë thonë që nuk din edhe vetë se me cilën gjuhë, por vjen momenti kur ndoshta i flet që të tri gjua, ndodhe dhe këto? Ndodh, ndodhen edhe këto raste. E kam parë një rast të tillë ku shqetësua shumë. Do të thotë nuk kemi ndonjë problem që duhet trajtuar nga logopedi, po thjesht fëmia nuk është lëshuar. Ka qenë një fëmijë shumë rastësisht jemi takuar me nënën e saj, e cila konkretisht ishte përkthyese dhe kishte dashur domethënë t'ia mësonte gjuhën. Babin e kishte të tjetër nacionaliteti, dadon që e mbante të tjetër nacionaliteti, gjuhën që donte mami vet t'ia mësonte ishte normalisht një gjuhë huaj. Katër i binin të mira, edhe gjua, domethënë të cilën komunikojmë edhe ne tani që e fliste nëna e vet. Ajo ishte shumë e shqetësuar se në moshën 2 vjeçare ajo fillonte të thoshte muri, një fjalë thoshte në një tjetër gjuhë, fjalën tavolina e thoshte në tjetër gjuhë, por i thoshte në kontekst. Dhe për atë bisedat me prindrit duhet jenë të tilla që të shihet a vendoset fjala në funksion të asaj që çfarë kërkon fëmia apo se çfarë percepton. Në qoftë se është në funksion, mund të jenë në 2-3 gjuhë, nuk është atje problemi, sepse siç e thatë edhe Yusef dije, do vi momenti që ky fëmijë do e kuptoj, do i formoj fjalit të sakta në një gjuhë të caktuar dhe të sakta në gjuhën tjetër të caktuar. Dhe si për një herë do shpërthejmë, rastësia ishte 2 vjet më pas, e kam parë në një market dhe ishte
mersisht e shkathat në mënyrën dhe më thënë se si e komunikonte gjuhën e nënës vet me një saktësi gramatikore që ishte dhe më thënë shumë për të marrë zili, si i themi ne, dhe më thënë sepse ishte shumë e sakt edhe gramatikisht në një prej gjuhëve, edhe pse e kishte moshën shumë të hershme. Vërtet këto raste ndodhin, por kur janë të kombinuara prapambetja gjuhësore me problemet në sjellje, me mënyrat stereotipi që duan të njëjtat gjëra, sepse fëmia vërtet hulumton në telefon, po hulumton të njëjtën gjë, të njëjtën lojë ose të njëjtën stil loje, por do duhet patjetër domethënë të ketë laramani. Ne kemi edhe adoleshentë të cilët janë të varur pas lojrave kompjuterike, por edhe ajo ka atë vlerën e caktuar të kohës dhe të masës, sepse kalon në varësi dhe varësia trajtohet patjetër nga psikologu më pas. Për atë arsye ne kemi shumë dilema për atë se çfarë do bëhet me fëmijën tim. Shuarja e dilemës është vetëm të shkojnë në specialist në kohën kur ka filluar të bëhet shqetësuese për prindin. Mirë, tani është edhe problem në vetë pandemia, nga se ne edhe ashtu nuk po mundemi të dërgojmë nga frika, ndoshta fëmijët, qoftë edhe për një kontroll rutinore tek mjeku, mos flasim më për diagnozat të ndryshme, është problem. Sa pandemia ndikoi që për shembull këta fëmijë ngecin jo vetëm në trajtimin ose në mësimin, qoftë nga ana e logopedës apo trajtimin psikologjik që e bën nga ju, ka ndonjë gjë për cilën do me thënë ju e keni vërrejtur aty dhe ndoshta mirë është ta dinë shikuesit se po fillojnë si psikologjikun atyre? Do me thënë, po, edhe sa ka ndikuar në fakt që ka ndikuar shumë dhe ka ndikuar negativisht. Se edhe nga ana tjetër edhe nuk mund të socializohen, apo jo, nuk i lëshojmë në shoqërime, fëmijë të tjerë, pastaj kemi të njëjtën edhe fëmijët e shkollave, qerdheve të tjerë, apo jo, që gjithashtu kanë probleme, qoftë disi me temperament, me ju jeni këtu, doktori, profesori Shurna, Urdani, na sharoni se kreç ka po ndodh me trurin e fëmijëve tani kur gjithçka është e kufizuar, edhe nëse dalim në shëtitje me fëmijët e vegjël, sidomos ata që ka nevojë për shembull për personin e tretë, qoftë me prindër, domosdot jenë, qoftë me shoqërues, qoftë defektolog, logoped, psikolog e kështu me radhë. Për fëmijët të cilët janë tipik, apo din se çfarë po ndodh? Për atë arsye doja t'i ndaja dhe fjalia ime filloi me për fëmijët që janë tipik. Ata dinin të lexonin prindrit e tyre, dinin të lexonin situatën, bashkëndjenin atë stresin që po ndodhte, do me thënë në rrethinën ku jetonin, sepse shtëpia është një vend i sigurt. Ata prisnin gjithmonë nga prindrit e tyre që t'u jepnin siguri, për shembull uvrave s'ka gjë dëshërohet, kurse tashmë ata i kishin parë prindrit e tyre në një situatë që ishin të alarmuar, të acaruar. Dhe normalisht që kjo filloi të ndikonte edhe në perceptimin e tyre dhe shumë shpesh kemi patur, domethënë që edhe pas hapjes nga karantina, filluan domethënë prapë të izoloheshin, të mos ishin ata të parët, nuk dilnin me 5-6 shok, po mundej ndonjë leje vetëm për një shok apo shoqe. Kjo është e dhimbshme kur shikohet te fëmijët, pasi ne gjithmonë luftojmë që fëmia të jetë i lirë në zgjedhje, i lirë në aktivitetet e veta. Jo rastësisht, shtetet e mëdhaja kanë bërë hulumtime dhe është parë që depresioni, stresi, ankthi, të gjitha këto janë të rritura me nivele mbi 4 fish më shumë. Se sa normalja që ka qenë. Sidomos, fëmijët e cilët kanë qenë të izoluar, kryesisht, për shkak të moshës edhe të kapjes nga Covidi, kryesisht, për shkak të izolimit, nga që antarët e tjerë të familjes kanë qenë, domethënë, të prekur nga Covidi. Por të ata, rritja e përqindjes stresit e ankthit ka qenë vërtet në shifra alarmante. Jam po të njëjtët fëmijë që në qoftë se nuk është mundur dot të kapet në kohë trajtimi tyre, kam vazhduar me selektime në mënyrën se si do e bënin jetën më pas. Për shembull nxënësit të cilët kanë qenë deri në klasën e tretë më herët që vetëm atyre ju lejohej të shkonin me prezencë fizike, po. Edhe ato vetëm gjysmë e klasës. Në fillim ata në grupe ndaheshin, ndoshta edhe nuk e kanë njohur njëri tjetrin se e kanë në klasë. Ndoshta pse ne si mjedis jemi mësuar që sa më shumë njerëz, aq më shumë ngopemi emocionalisht, ajo na kënaq dhe filluan të ishin pak selektiv në gjithçka nga këto, vërtet ndikoi te fëmijët, po ndikoi edhe te prindrit, jo vetëm për vete, po edhe kur i shikonin fëmijët ashtu. Dhe një ambient i tillë, pak a shumë, domethënë, jo emocionalisht i shëndetshëm, i ka ndikuar. Kurse fëmijët e cilët janë jo tipik, ju ndodhi shumë problem fakti që atyre ju ndërprer rutina.
Do më thënë ne kishim fëmi me çrregullim të spektrit autizmit që psuan kriza shumë të forta, kriza të cilat kishin vite pa ju përsëritur, sepse ata donin atë rutinë që ju pëlqente që ishin mësuar. Ishte një fakt i tillë që këto kriza duhet nga vetë prindrit të menaxhoheshin dhe nuk ishin kriza që mund t'jepje dhimbje barku dhe mund t'jepje një medikament ose mund ta shpijet e mjeku am, po janë kriza të cilat gjithsesi nga mënyra emocionale, për të cilat do duhet patjetër të futen prapë në rutinë, ama rutina ju mungonte. Po mirë, sa ju patët mundësi edhe deshët apo jo ti edukoni në një mënyrë prindërit. Prindërit, e vërtet, prindërit, se duhet, do të thonë, këtë rast prindërit janë ata që më tepër gjatë kësaj pandemie, edhe ar zotit le të përfundon më shpejt, sepse edhe ne më nuk po dim çfarë tjetër të flasim se është problem apo jo gjendja me. Jo rastësisht pandeminë. Po, sa prindërit patët mundësi, do të thonë ju ti edukoni se si të veprojnë, nëse eventualisht ja po flitës që eventualisht ndoshta prap do kthehen masat nëse nuk ndryshon gjendja, nëse nuk vaksinohen të gjithë. Jemi të përgatitur për çdo ndryshim sepse nuk varet nga ne, varet nga të tjerët, por prindrit gjithsesi ja vlen të përmendet që janë vërtet ata që e shpien këtë ndryshim përpara, sepse ata janë ajo halka për cilën po të mungonte normalisht që fëmijët e tyre do ishin as pak të socializuar, as pak në trajtim profesional dhe do ishte më problem. Por edhe tek aspekti logopedik, besoj logopedët e kanë parë problematikën. Shohim si e komentojnë. Në gjitha sferat që neve jemi mundu që fëmija të arrijë në një pikë, si qoftë sferën e socializimit, qoftë problematika gjuhësore, si që përmendëm, do të thënë, me pikat e plan programit, në gjitha këto ndërpretën për një moment. Ndryshimet të atilla të shumica e fëmijëve reaguan shumë negativisht, rutina e përditshme. Edhe pa dyshim që kur u rikthyem prap, ishin ato vështirësi si kur tek disa prej tyre jemi kthyer nga e para. Do të thënë, në fillim ishte po i marrim, po i adaptojmë prap, edhe pse neve kishte shumë kogja kohë që neve këtë fase kishim kaluar, mirë po me ndryshimin e karantinës, ata filluan, do me thënë, murën tjetër kahje dhe tash po ndodhë prap një ndryshim tjetër, që po kthehen prap në terapi, prap në shkollë dhe si kur u desh të arinisim punën nga e para. Dhe kështu që normal kjo ndikoj edhe të ata si fmi, po edhe të këneve si terapis, sepse tani po pojmë një punë të dyfisht. Po mirë, sa patën mundësi në aspekt të fushës të logopedisë dhe prindërit të edukohen që pas të ata të mos interprejnë, edhe pse në këtë kodë gjithë janë, dhe me thënë, po thuj se pjesa dërmuj se janë në punë me angazhime, por ne kemi edhe fëmijë tjerë të cilët për shembull ndjekon mësimin në klasa tjera, apo jo në shkolla normale. Edhe atëherë kur neve nuk kishim mundësi të punoj me fëmijën drejt për drejt, neve qasjen e morëm tek prindërit. Do me thënë, me seminare online, me këto farloj tema që neve i pregaditësim për fëmijët, po dhe neve si terapist, do me thënë, e bënin si kusht për vetën që neve të bisedojmë vazhdimisht me prindërit, ti drejtojmë ata nëse në qëfar fusha mund të punojnë në ambjente shtëpjake, në kushtë shtëpjake, dhe kështu që qasja unë është direkt me prindërit që drejt për drejt neve ma ata mire shqime dhe i orientonim se në qëfar drejtimi mundet të punoj konkretisht në shpi me fëmija. Shka me ata nëzënës të cilët normal ndjekin në mësimin në shkollë, janë klasa 2-3, por ja që kanë edhe mësim plëcues, shof nga logopedia, apo kanë një farloj për kujdesje nga psikologu. Kemi edhe fëmi të tida, po jo? Po, kemi në shkolla, normalisht. Se dhe atyre i duhet prap një ndryshim, atyre regula tjera, këtu regula tjera. Normal, sfera edukimit gjithësi e ka të balancin e vetë, që kudo që tje në shkollë, në kopshte, apo në terapi individuale, prap janë disa regula të shkruara, apo të pashkruara, apo gjithësi mes profesionistëve të cilët janë në sistemin edukativo arsimor, vetëse janë ato standarte. Për fatë mirë, si vjetë, është një numër më i shtuar i shoqëruzve të cilët janë në përshkolla, që të gjithë fëmijët që kanë një diagnozë, pasi të ketë bërë kërkesë prindi në shkollën përkatëse ku do regjistroj fëmijën, ka të drejtë, do me thënë që ti përcaktohet një mësues shoqërues
i cili mund të jetë kryesisht defektolog, logoped, defektolog, më falni, psikolog, ata munde, dhe më thënë, të shoqërojnë këta fëmijë në shkolla. Normalisht janë disa rregulla që lart post është mirë që të ndryshohen duke i parë nga i këndvështrimi pak më i detajuar i një terapisti, kurse kështu në përgjithësi fakti që një fëmijë me ADHD apo me sindrom Down apo me çrregullim të spektrit të autizmit apo me epilepsi do mundet të shoqërohet nga një profesionist i fushës dhe të jetë përveç mësueses edhe ai aty prezent në klasë, duke patur si mbështetje edhe stafin pedagogjik, i cili është i pasuruar me psikolog dhe gjithçka, normalisht po flasim për atë sistem i cili është paraqitur që është. Kemi dhe shkolla ku kapacitetet nuk mund të plotësohen me të gjithë, por të shpresojm që me rritjen e numrit të diplomuarve në fusha të tilla të caktuara, sepse edhe kuadri i cili po del po shkollohet është në rritje, normalisht që për një periudhë relativisht të shkurtër kohe do mund të plotësohen. Prindrit me shumë të drejtë do thonë, po çfarë për fëmijët të cilët ende nuk janë plotësuar këto kushte? Normalisht jemi gjendur pikërisht me këto orët individuale të cilët bëjnë në për shoqata të ndryshme apo në ordinanca të ndryshme, qoftë shtetërore, qoftë private. Në momentin kur një terapist e merr angazhimin për të punuar me fëmijë me nevoja të veçanta, nuk është fakti thjesht domethënë që ai duhet të ketë një diplomë vetëm për logoped apo për defektolog apo për psikolog, sepse kjo është një fushë klinike. Dhe fusha klinike na lë hapësirën që ne duhet të specializohemi pikërisht për anën klinicistë të rasteve. Do me thënë, në qofë se është një diagnostë të fëmijët, ne duhet të dim metoda për qasje të punës, metodologi të caktuara në qasje në punën me fëmi. Në qofë se punojmë adoleshentët, duhet pa tjetër që të njojmë specifikisht metodat për të cilët duhet i qasemi adoleshentëve. Për atë arsye dhe bashkëpunimi midis terapistëve të ndryshme, ekspertëve të ndryshëm, është e tillë domethënë që po specifikohen tashmë se cilët punojnë me fëmijë parashkollor, cilët punojnë me fëmijë shkollor, cilët punojnë me të rinjt, me adoleshentët, apo me të rriturit më pas, por meqense thjesht është çështja e fëmijëve, apo cilët punojnë me trauma, cilët punojnë me belbzimin, gjithçka tjetër. Pra po merr një formësim edhe te stafi apo te kuadrot edhe shqiptar, të cilët gjenden në Republikën e Maqedonisë së Veriut, që meritin e tyre dit pas dite edhe cilësia e trajtimit të fëmijëve me nevojat të veçanta është në rritje. Në qoftë se do bëhet vërtet me atë ndershmërinë e punës që fëmija vjen për të përparuar, dhe besoj se i gjithë personeli punon në atë drejtim, sepse nuk ka kënaqësi më të madhe, ashtu siç nuk ka dëshpërim më të madh kur shikon, domethënë, pjesën, domethënë, e pasojave të mospunës korrekte, siç kemi domethënë edhe revolt nga ana e prindërve që po e heq nga këtu, po e shpije këtu sepse lexohet ajo e mosilësisë së punës, ashtu edhe është ajo kënaqësia e madhe kur të thotë që faleminderit shumë ose në forma të ndryshme, ndoshta edhe jo me faleminderit, mbrin deri te ajo që vërtet impakti i asaj çfarë është mësuar në ato orë individuale, po shfaqet edhe në shtëpi, po shfaqet edhe në ambient të tjerë. Rezultati faktikisht shifet. Rezultati, po. Është edhe një çështje tjetër. Besoj nuk do më keq kuptoni. Relativisht psikologët, logopedët, defektologët të cilët punojnë tani edhe në përshkolla, fatmirësisht që i kemi, se unë e mbaj mend para 7-8 viteve, do me thënë, nuk kishim neve në gishta, mund t'i numëronim, do me thënë, këto profesione, sidomos që mund të punonin apo jo me fëmijët shqiptar. Kur ju shohin të rinë, të reja, sa është vështirë t'ja besosh fëmijën edhe thjesht ta bindish prindin se ja një vajzë si tuba për shemë, logopede, sa ka përfunduar fakultetin, do ma mëson mirë fëmijën të flasë. Se disi, është ajo të çdo prind përvoja e bënd vetën, mosha e bënd vetën? Si e komenton ju këtu? Absolutisht që është, edhe i kuptoj shumë mirë ata prind, se ndoshta të kisha qenë edhe unë vendin atyre prindve edhe të unë të ishin shfaqë dilemat të tila. Mirë, por ne kemi një fatë mas që kemi drejtuset ata që në mbështesin shumë, edhe se fillimisht kër i pranojnë këta fëmijë, do me thanë, këta fillimisht kanë besim për këneve, që na i besojnë edhe fëmijët e tjerë. Ajo vjen me kohë, besimi vjen me kohë, kështu që normal në fillim kemi pasë që kemi hazë e shtirësi,
me derisa e kemi fituar besimin me prindrit, mirë po dita ditës kur ata e shofin rezultatin e punës, disi vjen një moment ku ata shlirohen edhe, okej, okay, thot, do me tanë, ashtu si që thoni, jo është. Ju se, ju e vetë dini si për shembull kur duhet ndonjë ndërhyrje kirurgjike, më njëherë na shkon mendja, të shohim se sa operacione ka bëj mjek, ku punon, sa ka pas përvojë, sa ka qenë suksesshëm. Besoj që edhe këto shkojmë shumë larg me kirurgët, mund të shohim. Unë mora shembull tani. Mund të shohim edhe për të dhënë një injeksion, shohim nëse infermierja është shumë e re, atëre tërhiqen apo kanë atë frikën. Megjithatë, këta janë një brez i cili vërtet e kanë marrë me përkushtim, sikur e morën atë përgjegjësinë që nuk ka kuadro të tillë, edhe t'i japim një forcë, një shtys. Më përpara thoshim logopedia e parë shqiptare, logopedi i parë shqiptar. Po, kujtohet shumë mirë se gjenerata e parë, pothuajse gjithë logopedët, psikologët në këtë studio se me vite të tëra funksionon domethënë. Vërtet, dhe ne i kemi ndjekur dhe i kemi duar trokitur sukseset e gjithëve. Mirë po, vjen një moment kur vetë rezultati i punës është pasqyra asaj që nuk ka rëndësi se cili është viti lindjes apo cili është viti daljes në pension, e rëndësishme është rezultati. Dhe besoj se nëse është një profesionalizëm në pyetje dhe plus humanizmin me atë idenë që ti ke bërë një betim për të qenë vërtet në krye të detyrës, sepse ata fëmijë janë amaneti, siç e përmend tu bashpesh, janë amaneti që na kanë lënë prindrit dhe ne ashtu e marrim normalisht. Ne shumë shpesh me njëri tjetrin, kur jemi, themi që fëmija im, e din dhe më thënë që është i grupit tim, është fëmija im, unë ashtu e quaj, ashtu si që quan tuba, fëmijen për shumbull që e ja, ka. Ja, si shtash unë, misafiret e mi erdhën, dhe më thënë, se pak përshka këtë trafikut të ngecëm. E vërtet, e vërtet, por gjithë se si... Por ishi të mitë sonte, po... Dhe është kënaqësi shumë e madhe. Por ideja është kjo që vërtet në qofë se ka përkushtim, në qofë se ka profesionalizëm dhe në qofë se ka një bashkëpunim shumë të mirë midis njëri tjetrit dhe midis prindërve, besoj se rezultati është shumë i mirë. Nuk mund të jetë rezultati i njëjtë të gjithë, të mos harojmë ta themi këtë, sepse çdo pengesë në zhvillim është ndryshe. Çdo pengesë në zhvillim është ndryshe, edhe ndoshta për atë edhe dua ta përsëris, se vërtet prindri ndonjëherë thonë, po në qofë se Tuba ka patur shumë sukses me këtë fëmi, atëre Tuba do ketë sukses edhe me këtë fëmi në të njëjtën mënyrë. Mirë po, Tuba punon, do me thënë, duke ju përshtatur fëmijës, por kapaciteti për të cilën në lejohet të punohet, është gjithmonë, do me thënë, ajo për të cilën fëmija paraqet. Në njerë janë patologjit e cila duket si kur nuk ka shpres, sot më ndodhe me një kolege tjetër të shoqatës, kur komentoj në raportin e saj ditor, do me thënë, e curin e një fëmije që vërtet kishim e vite dhe në duke si kur gjdo dit ishte pothuaj se i njëti raport, sot ishte një raport shumë pozitiv, shumë optimist, edhe ajo ndoshta na e ka dhënë atë energjinë që t'jemi shumë optimistë edhe sot në punë, pikërisht këto rastet që jo më larg se sa sot na ka ndodhur. Është vërtet një punë shumë e vështirë, edhe ne na duket sikur konsumojmë mirë pasere, por ajo e trajnimeve, e seminareve, e fakti tjetër, po, Jurita. Sa fakt jeni duke bashkëpunuar me shoqatat e psikologëve, logopedëve dhe jo, se cilja, do me thënë, shoqat veç e veç kemi një seminar psikolog, por psikologëve apo logopedët, si shdint, kanë aktivitetet e organizimet e ndryshme. Më intereson, më t'i kosë kam qenë, dhe vërtet nuk di, në ndonjë kongres ose e seminar, ku mund t'i dëgjojt njëtën ku edhe logopedët, edhe defektologët, edhe psikologët, madje edhe sociologët, se edhe sociologët këtu duket duhet të kyçen se ne haruam ta përmendim. Ne kemi drejtues shoqate, drejtuesi e shoqatës son është Mevlude Façi që është punonjëse sociale dhe normalisht që është shtyllë në drejtimin, në organizimin dhe në mënyrën se si hartojmë të gjitha projektet, programet për të cilat ne duhet punojmë me fëmijët. Por është edhe diçka tjetër. Për shembull, ne e dim, ne kemi komunikim me të gjithë ata që ne mendojmë që duam të mbrim një shkallë më lartë. Dhe më thënë, duam të arrim atë pjesën më lartë. Jo rastësisht, ne kemi, në mos gaboj Tuba, java e tretë, që po vazhdojmë e shtunë djelë, vazhdojmë trajnimet. Sa po mbarova emiterapin, që është një terapi të cilën po e sjellin nga Italia, jemi duke bashkëpunuar me korteksin e tetovës, tre prej nesh që të vazhdojmë me gestalt terapin.
Pra pak më vonë, me qënë se përmëndët kongresin, pak ditë më vonë, Kosova, Shoqata e Psikologëve të Kosovës edhe të Shqipërisë, organizojnë kongresin ndërkombëtar. Kështu që besoj se gjithmonë, kur merë informacione nga personat që vërtet i shef serios në punë, serios në atë se qëfar duan të përcjellin, lartë e më lartë, dhe jo thjesht ato seminaret për të cilët ne mund të flasim sot për një temë të caktuar, të cilët shumë mund të ndihmojnë në mënyrën si ta njohin njëri tjetrin dhe si të futen në atë rrjedhën, por ndihmojnë edhe në faktin që të mësojnë me seriozitetin në punë, të mësojnë me seriozitetin që edukimi edhe i atyre që marrin diplomë apo që marrin specializim nuk ka kur fund. Shumë shpesh duhet metodat e reja të ndiqen, të përvetësohen mënyra e trajtimit, se gjithçka po jo po po ndryshon. Dhe kur jemi tek bashkëpunimi, ndodh shpesh apo jo që një fëmijë, domethënë, të ketë nevojë të njëjtën kohë edhe për logoped, edhe për psikolog, dhe si ja dilni këtu, do me thënë, se minutat për ikit shumë shpejt? Po fuaj se shumë i të në rasteve i kemi të tila. Edhe jo rastisht e themi që për trajtimi këture fëmijive është zinxhir. Në të njëjtë në kohë ka nevoj edhe për psikolog, edhe për logoped, ndoshta edhe për defektolog, ose kombinim defektolog-logoped, ose logoped-psikolog. Se është edhe lodhja dhe për fëmijën, për shemë me... Gjithë këto i bënim brenda një ore, dy ore, apo varësisht, si është? Ati është finesa e mënyrës e kombinimit. Ajo është, dhe më thëmë? Ajo është përshkak që fëmija nuk mësohet vetëm me një fytyr, vetëm me një terapist, mirë po për atë është edhe ndryshim të kalë edhe të terapistit tjetër, teknika e punës e terapistit, stili i punës e terapistit tjetër për fëmijën mundet jetë edhe markëtuse, kështu që, më thënë, këto kombinimet shpesher edhe i preferoj, përshkak që edhe orarit të gjatë të fëmive. Në terapi, do më thënë, është edhe e nevojshme një kombinimi ti. Besoj nuk do abiteshe një qëse thoshim që është e rekomanduar që 8 orë në ditë të punojnë fëmijet me nevojat veçanta, kryesisht të çrregullim të spektrit të autizmit. 8 orë në ditë nuk nënkupton dot vetëm ulje në tavolin, por është pjesa për shembull që mëson në shkollë, pjesa që prindi merret me të, pjesa që punon me logopedin, me defektologin, por edhe pjesa për shembull ku punon edhe tek pjesa e aktiviteteve, siç është dhoma sensorike apo gjithçka tjetër, ku kombinohet gjithçka, pjesa sensorike, pjesa emotive, pjesa sociale, pjesa kognitive, të gjitha fushat duhet të zhvillohen si pas asaj që na lejon fëmija, të kapacitetit që ka, sepse mund të marrë të pjesa kognitive, do më të njohë se shumë merë më shpejt se sa të pjesa e të folurit. Kjo nuk do të thotë që logopedis për e bënë mirë punën, apo e kundërta. Mund të flasi shumë merë më rjedhshëm se sa mund të kuptoj. Nuk është defekti të puna e psikologut, sepse thamë që fëmijët kanë pengesat të ndryshme, si që është njëri nuk është tjetri, pra ta ta kanë identitetin e tyre dhe ne i trajtojmë si të tilë, se cili do me thënë me identitetin e tyre. Një kryes e cila kemi fatin që të na sqarojmë atë që jeta ka kuptim në gjitha format e veta, por në qovë se ke një mision, do duhet që ta respektosh këtë form jetësore. Ne më përpara shumë shpesh bisedonim për faktin se si denigroshin të drejtat e fëmijëve me nevojat veçanta. Shumë shpesh nënat e kishin përqendrimin vetëm të pranojnë fëmijët e tyre në përshkolla. Fatmirësisht nuk është sot kjo. Ne kemi para ca viteve kishim probleme dhe punësimin e logovetëve gjeneratës së parë. Tani keni apo jo këto probleme? Moti ko nuk i kam takuar, nuk i takoj, domethënë moti ko. Ne kemi kolege që kanë paspunuar te ne dhe tashmë janë në shtet, në klinika, në poliklinika. Jo të gjithë duan shoqat punojnë, duan edhe në institucionet e kanë këtë problem apo jo? Keni këtë problem apo jo? Se tani edhe në përshkolla, nëse nuk gaboj, kemi logoped, psikolog. Shfrytëzojeni rastin në minutat e fundit nëse keni ndonjë konkurset të cilat thirrje apo jo në adresë të kompetenteve, ja. Sa herë që konkurset thirren nga shteti, normalisht CV-ja e tyre është jo vetëm diploma, jo vetëm praktika në institucionet shtetërore, por edhe praktikat në aktivitetet apo në shoqata të ndryshme. Dhe normalisht kjo praktikë është përvoja e tyre që mund ta transmetojnë edhe në shtet. Ashtu siç shteti na i sjell të diplomuarit me praktikën e tyre dhe e transferon domethënë në shoqata apo në institucione të tjera. Prandaj bashkëpunimi gjithmonë me atë misionin e vërtet që të kryhet detyra ashtu si duhet, është vërtet gjëja më e mirë. Besoj se po arrihet dal nga dal, nuk jemi në majën e suksesit, por që në qovë se e hedhim vetëm për pak sekonda vështrimin
do më thonë 2-3 vite më përpara, jemi në një rrugë më të mirë. Besoj se jemi në Shkup, në qytete tjera, ndoshta është pak më lehtë të hasim në logoped. Vendet rurale si është kjo se jemi krejt në fund të emisionit. Po flasim si harrojmë se unë asnjëherë nuk i harroj, do të thonë gjithë fëmijët e pamarparasysh se ku jetojnë duhet të kenë çastje. Pikërisht në këto seminare apo në këto trajnime që mbajmë, ne jemi profesionistë nga e gjithë Maqedonia e Veriut dhe atje e hasim, do të thonë me kolegë nga Struga, nga Dibra, nga Kërçova, nga Gustivari, nga Tetova, nga Kumanova. Nga qytetet, vendet rurale, fëmijët jemi krejt në fund fatkeqësisht. Ne për shembull kemi edhe në Saraj, vërtet është komunë më vete, është një komunë shumë e madhe, por gjithsesi e kanë më afër për të ardhur për shembull aty dhe duaj berin ndodhet edhe në Saraj, ashtu si ndodhet edhe në Shkup, ku fatmirësisht kombinohet për shembull se ne kemi shkollën Idnina, ku fëmijët me nevojat veçanta shkojnë atje mësojnë dhe kemi shumë afër shkollën dhe mund të kombinojnë terapinë individuale me terapinë e cila terapinë falim mësimin që bëhet i rregullt në shkolla. Gjithmonë ka zgjidhje, tashmë ka më shumë zgjidhje se kur. Prandaj prindrit mjafton të vetëdijsohen që nëse është një problematikë e cila i shqetëson, është më mirë herët që të punohet. Jo më kot te ne dje ka ardhur një fëmijë 11 muajsh me sindromin Down, i cili fliste fjalët e para, po përgatitë i tecte, kur ne jemi mësuar që sindromin Down të shohim 4 apo më shumë vjeç që të çohet në këmbë, apo të përpiqemi që të thonë fjalët e para shumë herë më vonë. Prandaj gjithmonë ka një shtys, një nxitje për prindrit, duke marrë iniciativ edhe ata vetë, por edhe duke dëgjuar emisione apo duke komunikuar me të tjerët, sepse sa më shumë t'i fshehin fëmijët e tyre, bara emotive të prindrit do jetë shumë e më madhe. Shumë shkurt, qoftë mesazh, qoftë thirrje, qoftë mendim të juaj, shumë shkurt Tuba, si logopede. Atëherë, edhe unë kisha bërë thirrje gjithë prindve kush nëse hasin edhe gjetjen më të vogël të fëmijë atyre, ju lutëm që sa më shpejt të drejtojnë të profesionistët, mos të humbin kohë që mos të ngelen me fëmijët atyre, mbrapa, kur është një mundësi dhe kur ka një zgjidhje, pse jo të shfrytëzoj. Nderuara, ishte kënaqësi që kemi në emision, besoj se sa do pak u munduam të trajtojmë temën që kishtim të bëjmë me fëmijët tipik si stat ju dhe pandeminë. Unë ju falemdroj që ishit sonte me ne, shpresoj se shihemi sërish dhe me informacione sa më të mira edhe suksese në të tje. Faleminderit. Shikues të nderuar, unë ju falemdroj edhe juve që ishit edhe sonte me ne. Shihemi atëherë kur do e kemi studion e lirë, nga se më duket se kemi debatet të ndryshme për fushatën zgjedhore, por si do qoftë për Rita, si zakonisht do erë do tjetë këtu, atëherë kur do i petë mundësia e parë. Një breqit.